Kjo që ndodh nuk ndodh për shkak të Zotit, nuk ndodh për shkak të harbimit dhe çmendimit të lumenjve. Shqipëria nuk qeveriset. Sepse nuk ka në këtë vend një qeveri të shqiptarëve. Ka vetëm një qet të kusarëve. Ishte viti 2012, koha kur në raste përmbytje Sheti Rama fajsonte qeverinë. Shkodra përmbytej edhe kur vendi drejtohej nga Sali Berisha, por qeverinë e asaj kohe Rama cilësonte qet kusarësh. Të gjithë mbajnë mend kur në opozitë Rama zgjidhte të udhtonte me varg në zonat e përmbytura të Shkodrës. Me premtimin për të zgjidhur përfundimisht problemin e përmbytjeve për Shkodrën, Rama erdhi në pushtet në vitin 2013, por që atëherë, sa herë ka rreshje, përmbytjet në këtë zonë nuk janë dalur. Do bëjmë gjë, do bëjmë shumë gjë. Shumë gjë do bëjmë. Dhe ku? Në vendin e dytë më të pasur në Europë për burime ujore, që nuk arrin dot të vadisi tokat e bukës në verë, dhe që përmbytet një herë, dy herë, tre herë, sa herë bie më shumë shi se ç'duhet. Shqiptarët i kanë dhënë Ramës një mandat të tretë për të qeverisur, por megjithatë asaj nuk i kanë dalur dot përmbytjet. Sa herë ka rreshje, Shkodra është e para që zhytet në ujë. Rama zgjedh të inspektojë zonat e përmbytura dhe jep premtime se në vijim situata do të zgjidhet.